Faleminderit edhe njëherë gjithë juve që jeni këtë të djelë bashkë në një transmitim të drejtë për drejtë me emisionin Një kafe me Labin, e aq më tepër këto momente ku është kënaqësi e madhe. Unë e kam përmend disa herë Flutur Dedinjen që e kam sot në kuadrin të emisionit Një kafe me Labin. Flutur e kam këtu dhe është kënaqësi që aq më tepër do të punojmë diçka edhe do të jepet për bamirësi. Kënaqësi e dashur që jemi bashkë. Faleminderit, kënaqësia jame. Ka qenë nder për mua marr në emisionin të ju. Besoj dhe uroj që kemi më pas një diell të këndshme të bukur, edhe as më tepër shpresojmë dhe urojmë kreacionin që faktikisht çitet edhe të shkon për një familje që ka nevojë. Është domethënë një prej vërtyteve të mia që bamirësinë domethënë e kam kështu picked up. Picked up. E dashur, unë e di që ki punu gjatë, ki punu shumë, ki punu me përkushtem, punon me dashni, po mbi gjithonë me tonë që ki një veçan ti jash zakonisht pikrejtve. Faleminderit. Po tëmë se i dënë dhe gjana, faktikisht që pak ku mundesh mi pa, e anat jetër është që pak kush e ka guzimi për mi vesh. Pikresht, ndështë ta është puna e premjeve, është diçka pak unike, ma të veçantë, mirë po, qyshe thët, është dhe më thonë edhe du të më pas pak është guzim aj që e vesh, dhe më du të më qenë si personalitet i guzim shumë. I guzim shumë. Për me folë për punën, askush nuk fletë ma mirë, sepse vidion që kena me pa. Përshka se jemi mundu dhe me tonë mi shkëput momentet punës të ndë. A që ma të për fotografiave cilat ki punu dhe shihen edhe në personalitetet në ndryshme cilë faktikisht kanë qenë pjesë e ateljes të ndë, pjesë e punës të ndë, që bësa janë edhe pjesë e jetës të ndë. Kështë adash për i regjisë nëse është të mundshme ta shikojmë bashkë këto momente. Fletë shumë. Qështë të takë? Shumë, më këtheve mbra pa pak. Me disa fotografia, më kishë marrë malë mi po. A që ma te për, atë për jullën e rona një shlipë që sëtë një gjë shqiptar nuk e haranë. O ka qenë për jullën dhe është ama e bukur për se cilin prej nesh. Se di është një prej eksperiencave derit më tani, më të mirat. Do më tonë që kom pas në e herë. Edhe eksperiencë e mirë e jotja, po eksperiencë e mirë edhe për këtë qiptartë, për suksesin e Ronës, që në faktikisht nuk ka mujtë askush me mëri dhe me tonë suksesin e Ronës në Eurosong dheri dhere me sëtë. Kështë që mbetet,
Rona Rishteu. Pikrisht, Ronën, përveç që kom edhe shoqe dhe bashkëpunëtore, po ndaj kemi bashkëpunu shumë me te, edhe është një person që thjesht ma beson punën dhe gjithmonë ma ka lënë në dorë krejt çka do që po ndaj ka nevojë mu bo, vetëm ma ka tregu rastin, eventin për çka duhet. Asaj përket Eurosongu, dhe më thonë, ajo ka qenë një prej eksperiencave se kemi bërë disa prova, disa tentime, disa modele, dhe më thonë, diri sa kemi arte, ajo përfundimtarja. E di që na nuk do të hupim koshum, do të flasim ndërkohë, dhe më thonë, edhe të punu, për shkak se kemi mjaft për me punu, se diçka ma ndryshe dhe ma dveçant, e di që pistilit, normal që duhet me kone edhe ma dveçant. Vajza, keni nëj pytje për Lutrën, për shumë, këto dyja kënë sfit për bashkë prezentim. Uroj sukses, në përmën. A kish me qenë personajë publik, botëror, cilin të kështë dash me veshë dhe kështë dash me pa kreacionet e tuaja në trupin e dikojtë? Realisht të njëm një farë, kisha me thonë patriote, jo me pushkë, po me punë, gjithmonë lëboj që me i vesh personalitetet tona, prezentu jashtë. Me thonë, sepse me vesh, s'po thamë është në ndirë me vesh artistat njofshëm, po si me thonë, është shumë ma, kishte me qenë shumë ma interesant, du me thonë, si rasti i Ronës, me u prezentu në Eurosong, apo do një rast i til që nëj aktor apo aktore që prezentohet ndoshta në tardhme në Oscar. Qa? Unë jam e ty plëtsit, pajtona. Unë jam shumë që me i promovu sa ma shumë. Pajtona. Si të bëjmë një vetë fakti që dizajnët tua jam pak ma ndryshës e pe dizajnatorve tjetë, do me thonë që të je dalume, si në veshje edhe prej modeleve ose kush do që ta beson punën ty. Që është bëmë mundi që je ma e dalu me pëjtjerve, dhe më thome punën tonë që e bënë? Po, është thjesht është e natyrshme, nuk është se, si me thonë, mundohë shumë për me dalu ose me qene veçantë. Unë e besoj që kjo, besoj që si cili dizajner e ka një par veçantijet vetë, kështu që nuk është në të një gjithë që tjeshtë mundohësh ose të bënë me undi si kur ma ndryshe. Se cilë e ka një stil të vetën edhe unë e kom stilin, në më thonë, në temë personal. Kështu që për mu është tjeshtë më pëlqen, është unik edhe, në më thonë, jo me mishnu me këtë stil. Okej. E dashë, që kena me bëgati? Oke, une para pëlqej mas pari me bo një skis. Një skis. Se, dhe më thonë, e kom pak e zmat kjarë gjithmonë qka duhet me bo një skis krokit, so për me demonstru qka po doj me bo. Se ta është dhëtë me pas parasyshe dhe faktin që jemi në studio, e nuk i kemi... A komoditetin. Planifikoj që tu me bo një si loj lule, këna me bo si la piktur diçka. Interesant. Kuri, diri sa po e bojmë, dhe më tonë nuk e ki probleme edhe me vizatu, edhe me për me folj. Se në shkollë, kështu me jemësu me studenta. Sigurisht, jemësu me studenta. Jemësu me studenta të në kohën. Po, pas kohë, dhe më tonë edhe me punu, edhe me ligjeru, edhe kjo është pune veç, dhe më tonë që na e kemi të natyrshme. Qështë po shkonë për gjithësi? Është një prej, mu i me thonë, seneve që mu shumë më pëlqenë, kjo puna e mësimdhënjës, më thonë, thjeshtë më duke që është një prej seneve që dëbonë muni mas mirti, se një kosishtë, më thonë,
edhe je ty e dhon diturin tone, ty ndo një hurit e tuja me dikon një kosisht edhe është një farë sfide se si po del gjithmon puna jote para, dhe më thonë një farë testi non-stop. Por non-stop. Edhe ajo është pak ma sfiduse. Alban, hajde me kamerë, hjenë futëm rënda, se e së këtonin, e së kështu, ka kjo pjesa tjetër, e së dhe s'ka lidhja, transmitim unët live, s'ka lidhja që jenë kamera. Vish me kur ma apër, a vdinë edhe me pa edhe detajet, qka përpunohet. Kështu që përmëndona edhe që ta që, po shihet dhe me thonë gjithë qka. Pa ka shumë një skitë so për me demonstru se qka përdojmë me punu. Qka përdojmë thjesht mendova që mundet më kohën shpejt e realizushme edhe me u do bukër edhe thjesht diçka që besoj që kam i pëlqyu publikut. Besoj dhe uroj, kështu që lirisht na mujmë me apilu. Unë e kom përgjedh një ngjyrë pak ma verore edhe besoj që kam i pëlqyu edhe të tjerve. Mu gjithmonë më ka pëlqy asimetria dhe po provojmë a kom nevojmë i hek fërfarat nasa jo? Jo, s'ka lidhe se kom magnetin po që e kom pakës shtirë me punu po të se kom më ofër kësaj teknike i thojnë draping dhe më thonë është modelim në kukëll edhe është një prej të preferume dhe mija se e shojnë modelin dhe më thonë direkt se si po duket. Po, si bovat. Kështu që po më në pakës me e shola fëtëra dullën. Apo, po se duke në shta pakës me këto me kry. A bën se e mësu me një kukëll tjetër po, e mësu, ti më faktik është e mësu me ma të tuja që jonë më kolajk. Më falë se ishala nuk mbetë birë. Mirë, s'ka lidhje. Ne kemi ato kuklat profesionale që janë, dhe më thonë, është thjeshtë kukëllë cila përdorët kresesh prej dizajnerave. Po, vëllë, veqë kom gjeqë atë një e kom marë. Jo, s'ka lidhje. A duhet me telefonomikon me ndimunajs? Realisht me tregu drejtën ljap, të më thonë, kryesisht shumicën e punve, të më thonë, i bëj vetë, edhe nuk është se kom pas në ere nevoj, dhe i normal që ki nevoj gjithmonë për asistim, po kur vjen punat e modelimi, të më thonë, është pakës ma, është thjesht specialiteti jem. Po, bashkë. Për e marim pakës që shto. Kjo na mundëson me i bo faltat. Karo rasti dhe më tonë me ullëtu edhe jashtetit. Edhe je lidh pak edhe me Evropen. Paka shumë. Paka shumë. Paka shumë je lidh edhe me Evropen. Paka shumë. Kanë me pritë shqiptarët në Evropë, në atelier të ndërën? Nuk e di është shumë herët për me folë për atë punë, dhe me thonë po shpresoj që në të ardhmen jeta e me, si me thonë, kom u realizu, kom e jetu në një farë mënyre në Vienë, dhe besoj që kom e qenë pakës ma kom e qenë ma ofër njerëzve të Evropës, apo shqiptarve në Evropë. Fytra për më duket, për desha me të podën, atyme të operave, të Vjenës. Realisht, muzikën klasike e pëlqej shumë dhe dyqysh, kur ardhë rasti, dhe më thonë, me u përfolë për këtë punën, me vendosë bashkë me bashkë shortin, apo shpojmë atë qysha te, këse një paro ko në pira që e kom menu me të regu drejtë. Kom thonë, okej, ko ka rast ideal. Rast i veçantë, edhe i bukur. Për veti. Kështu që tash të këqyrim, qysh ka me shku, po për fillim, njerë për njerë, dhe më thonë, ka kohë, po me gjithate kjo është pjesa si për me, më thonë që
e kemi punu, kryesisht me falta, është me një kra, deri sot e përfundojmë pjesën e mbrapme, nashta ma përpara kësha punu të pjesë akusht, që është pak ma interesuante, që të pilargoj. Pa tjetër. Në faktikisht, e di që këto momente, edhe e di që unë e kom parale e mru, dhe më tonë që sëtë në kuadrët e misionin një kohë më labin, unë e kom edhe Irkjensën, Irkjensë Hykën, për ndryshë e kom realizu një intervist, që është ekskluzive me ta, po e di që ne kemi më banu, edhe kemi ndryshëta kena me dalim prej orarit, kështë që ma mirë shkon që me lonë, se regjia po më pytë, ma mirë kështë qenë me lonë për javën tjetër, e lojmë për javën tjetër, kështu që vazhdojmë me punu, sepse kemi edhe intervistën e shkurt lindës bashk me Ymerin, vazhdojmë me punu me Flutrën, kreacioni Irkens, nëse për më shikon, javën tjetër e transmitojmë, e di që është një intervistë ekskluzive, është të përgatit në shumë bukur, në studion e ti, po javën tjetër, jemi sot të bamirësia. Sot jemi të bamirësia. I bamirësisë. Kështu që unë e di që besoj duroj që dikush djenë drejt ateles, edhe pse jo më sta përgjith. Ku është ateleja? Që diri sa e bojmë, diri sa po flasim, na ku cilën vend mundet më taku? Ateleja është në Aktash, për ndryshe mas forma ma e letë është në shta më më gjithë për mes Instagramit edhe aty jonë adresat edhe... Adresat e sakta jonë. Kështu që është pjesa ma e letë. Fluta, pse interesant dojnë krejtë? Mu më dojnë krejtë? Po. Në të tonë se jam e mirë. Dojnë krejtë, unë e përjetan, po edhe rethi, edhe njerës, edhe bashkëpuntorët, edhe krejtë komplet, dhe me tonë shëshnia, kishë shëshni, po e marë shambull, hishë ma asënë, kur i thashtë, më pëmpujtë valon i kënë e ki Flutrën, a, s'kabrë me Flutrën. Thjesht, unë jam një person që ndoshta i du shumë njerëzit, përgjësi, nuk kom para gjykime, edhe thjesht kur s'ki para gjykime, dyqysh e kini farë besimit ata. Unë shpesh herë më thojnë, apëtem pse po i beson, ose qysh po guxon me i besu, e jemi ashtë me besu, e pjesa tjetër dhe me thonë, që dojnë qështë e ka një jetë më më këti, së është të rëndësishme, dhe besoj që është këjtë punat e qasja, se qështë drejtohësh, unë e kom një farë pozitiviteti kështo me vete gjithmonë, dhe që ajo ndodhë që i bën njerëzit më mdashtë, e di qështë pak përndo këtë palidhje. Ama, ej, halal, sa precizë? Kur të punon, ma ndim su, është mu ka bo syni. E shumë drejtë. Po, që kjo është puna jonë, dhe me thonë, nëse dhe qëta se vojmë drejtë ljapë. Kur punon, dhe me thonë, një ko gjatë, pa një është pak këzma lehtë me i realizu. Jemi të e bo një glokë, po është asimetrikë. Me qenë se du shumë, më thonë, asimetrin, një në nënë ka me qenë ma i gjatë, tjetërën ma i shkurt, kësisoj diqka. Bukur. Edhe veç të bojmë, më thonë, hapjen e anës patentit. Më thonë, kjo do të realizohet kësisoj. Edhe këto e punojmë, dhe me thonë, atë, si me thonë, pikturën, është paka shumë i njëjshë me... Me përstonin, qëka i keve? Kërështë më pëlqenë. Dhe me thonë, sepse një fustani tilhin edhe në kategorinë pak si kur fustanave gjatë, se e ka gjatësi, nuk mi me thonë, po edhe nuk është prej aty në fustanave shumë glamur të gjatë. Dhe me thonë, është si cocktail dress, dhe me thonë që mund është me vesh. Edhe me një aheng pak ma thjesht, edhe për maturë, edhe për dorësëm, edhe për qka dorësëm. Pavarësisht, dhe më thonë, kushdo që e merë është pak këzma i maj thjesht për me u me gjithë rastin. Qëtash... Kena me punu dizajnë? Të punojmë thjesht një loj si pikture, veç pak këzë pijapim disa në gjyra, me qenë se po është shumë problem me gjithë dizinin që fare na po kemi qejpë, më thonë, kom vendosë atërë mi bo dizenet vetë, me njyra që ashtu qysh thjesht
i pëlqej, në më rëndu se gjej formën, aletet. Kështu, edhe ashtë, po du me të pytë tek puna, tek dizajni, ta që bënë. Nuk e ka problemin nëse futët në maqinë edhe lahët? Jo, realisht fustana së lem kryesisht nuk lohën në maqinë, po që unë zakonisht në pastrim kimik, po për pastrim kimik s'ka problem, po mu fërku kështu. nuk është në regull, po për... E shfridzojmë qëtë. Po e shfridzojmë qatë pjesën që në ambet glokët, apo? Pikrish se... Ama e bukur kja, hera e parë edhe me bo piktur në fustan. Qëre, sot për dhe hera e parë më pikturo, hajde, ecë me kamerë, s'ka lidi që shkijesh në dalje. Sot dështë hera e parë edhe fluta që po bëm piktur live në studio. E kështu që s'ka lidi heq që unë jam shumë përgjithsi adhuruse e artit. Edhe në du pikturën shumë. Thjeshtë më pëlqen, edhe po mundohem diçka me bo, qka zakonisht nuk mujim thjesht me gjithë, edhe kjo është formati ma i letë për dikon që ka, si me thonë, pikt for këtë punën e vizatimit. Normal, du të me pas brusha pak ma speciale, specifike. Tavolinën du të me pas ma speciale. Pak zmatë madhe. Tavolinën, se tavolina pak është e vogër edhe pak problem është, po... Ska lidhje, është, dhe me thonë, me tregu drejten, ljap na jemi mësu edhe në kushtet vështira me punu, shpesh herë kena punu edhe aty ku konë te për, dhe me thonë, problematik për mi realizu veshje tona, po me gjithate... Unë e lidhë kretë punën me dëshirën edhe vullnetin. Ki vullnet, ki dëshirë. I ki tonat. I ki tonat, dhe më thonë është. Në gjyrat janë speciale, apo? Janë thjesht në gjyra akrilik, dhe më thonë që kam përmbajtje plastike. Për ato edhe mandej është thjesht e, dhe më thonë, është lehtë me punime me to, dhe nuk është se... dhe më thonë gjatë pastrimit mujen mu hek liht. Po. Po më interesan kështu me dit, a e ki problem për me sigurën në gjyrat e këto? Jo, kemi mjaftu shumë po më dojë vene ku mujen me siguru në gjyrat, nuk janë gjyrat, dhe më thonë, sepse ka në gjyrat të cilat janë vetëm për tekstil, dhe më tonë, po kryesisht ato janë për pambuke dhe, si më thonë, mandafsh. Mirë po, mui me realizu edhe në për, dhe më thonë, materialit të cilat nuk janë sintetik, kështu që, dhe më thonë, ka forma të ndryshme. Kjo është artë në festan. Regjia me të të kompo që a kompo, po që ta se kompo kërë. E kështu që edhe që ta po e përjetojmë edhe po e shijojmë sëtë prej flutërët. Ti është po ta qivë diqka që është ma unike. Ma interesant edhe unike. Sepse edhe pikemi atë problemin e kopjes, shtu që kjo është diqka që është pak ëzma problematike. Edhe në këtër kërkush valaja ka vjell. Po, është edhe ajo, po... Ja, kish pa vjell më deli në njejt para dy jove ka bo. Në thonë, kjo është pak ëzma që kjo është formati. Normal që kjo lypë, si me thonë, edhe me u tho, lypë pak ësku me u tho, e mandi i kretën për fundim, po une para prakish muj me demonstru, sepse gjithë punë kom qefë edhe qëndisjen me qitën... Në pa. Sa lypë ko për mu tha? Në varet prej trashësisë në gjyrës, dhe më thonë, sa trash aplikohet, po, dhe më thonë, për brenda një dite, zakonisht, dhe më thonë, thotët.
Brenda ditës thohet. Jo, mendova që më shpejt, diçka tash me shku në ai Black Marketing dhe sa thohet. Po po lyp ka shumë. Jo, lyp shumë, për që ato edhe vetëm jam ty e demonstru, edhe kur e qesim, kur e vendosim, si më thonë, në kukull, nuk është se na paraqet në i farë problemi. Problem, po. Okej, për ata që kom hollin, që më s'këna për atë. Ska lidhe kushdo që e ka fatin, do më thonë, me pas, shpresoj që kam i pëlqy, edhe nëse është ndo një mas tjetër, do më thonë, na i mas, se kjo është mas e kukles, kur punohet në kukull, do më thonë, nëse është na i mas tjetër, atëre është shumë ma e, si më thonë, ma e, po do më thonë, është e mundshme për me u modifiku, apo me u bo thjesht tjetër, ndoshta kjo pjesa e pikturës mundet mos me ardhë fix njëjtë, sepse është pundore dhe është pakës të lëshe me arritë, në më thonë, efektin e njëjtë, po me gjithate, besoj që kushdo që e para pëlqen, diçka të ngjajsh me mujë mi bo. Kjo është ideja, tash, unë e gjithmonë kom qeve, unë e dhe mato më lmezat, pripën edhe biberin, pa qitë smoj. Pripa biberi jënë qëto, në tërtë koqë, pak ma, më thonë pak disa ruza, kishin me qenë bukër me ardhë, më thonë në, si me thonë qëto, sa për demonstrim që shkishte me u dukë, Për të se cila, po. Që shtu diqka, po normal, për të vendosim në kukull më ndej, se merë kohë kjo, më qëndis, po pak a shumë që shtu kishte me udok, po. Me udok, unë pi largoj këto dhe për vendosim në... Po, për vendosim në kukull, për shkak që edhe kohën, veç thuja që po vim drejt fundit, krejt... Besoj që ju ka përqy. Inshallah, nuk është shumë interesant edhe për mu për erën e parë diqka në studio me pasë. E bukur, e veçant, ashtë ma te për tash kur qitet atë, e ka atë hjeshin tjetër. Sigurisht. Wow, wow, I love it. Pjesë nga pa. Të dojsha. Bukura. Po e këthej që shto. Normal, tash vjen këto naj koloni ziju, si diqka, diqka e tiju. Po, bashkë diqka e tiju. Se kemi mikrofonin e kishim qërë. Po, nëse kam, cila kamerë është prej qatë tja, po? Po, që? Po, shijet ashtë, më thonë. Pletë është interesant. Kur vjen edhe qëndisja e ruzave, po, edhe qëndisja e gurve, gjitha kjo. Urve të më thonë që kjo është paka shumë. Është ma e veçantë. Ideja. Fluta halal, ma sporti që edhe për e rrën parë, po më diqka që qka bohët, e po në dhe shikuj se se nuk është... Normal, se pjesat tjetër është pak këzma e komplikume, dhe më thonë vjen astari e qepja, se ne... Po, gjitha jonë ato, ato jonë pak ma, se ne po kështu... Kjo është sa për demonstrim. Si demonstrim, edhe për ato, në fakt, të cilë në fakt i kështë dhe mu dokë ma e veçantë, edhe që ma te për ndërshta, pëse jonë do një maturante, Majve shantë mundet mu... Edhe për maturë, edhe për rostit tjera. Mundet mu shtu me qka dënë, mundet mu mbush me qka dush. E dashur, pas fat, e gjithat mirat, falemderit shumë për i teje, e isha Allah vishë e kishnetën edhe suksesin e të mungë rastin. Falemderit shumë falemderit. Ka qenë knaci edhe besoj që kam e qenë, dikush kam e gjithë vetën të këtë fustan edhe me kryat misionin tonë për që ka jemi sot këto. Faleminderit shumë besoj edhe uraj. Kur jemi tek bamirësia, unë në faktikisht dhe me tonë është edhe një reklam me shkurt që në fakt kisha dash me transmitu të kemisioni edhe me kalu me njerë të këvajzat të këpjesa e fundit se du të më zbulu edhe fotografia se kush prej djemve vazhdo në garën tutje edhe është një reklam shumë shkurt ku në fakt unë me datën 28 jam pikrish në Londër edhe ka të bëj pikrish me bamirësin. Tubim humanitar në Londër të Anglisë, për jetimet e Ballkanit. Ju mirëpresim.